Kërkesa për ta zgjeruar erdhi pikërisht nga fakti se ne vumre mbas kërkesave që i bëm fondit për të identifikuar për atë periud që po kryeni hetimin nga 19 nëntori deri në 31 janar se sa receta realisht kishte rimbursuar. Nuk i kemi ndërhyr, nuk kemi parë a janë recetat për stadin e dytë apo janë receta për stadin e parë, sepse po të hysh edhe asaj mund të ketë edhe një vlerë tjetër. Ne vetëm identifikuam sa receta në total pavarësisht e për cilin stad. Dhe doli vlera prej 2988. Ndërkohë që numri i të smurve të identifikuar me tampon, pavarësisht kemi parasysh që ka dhe shumë të tjerë. Është shumë i lartë. 45.000 është për një periudhë. Pra për 45.000 të smurë, Shteti Shqiptar, Ministria e Shëndetësisë dhe Fondi kanë rimbursuar vetëm 2988 në rastin më të mirë. Kuptohet rimbursimi pjesëshëm, të gjë e kuptojmë, por të tjerën, pjesa tjetër s'ka marrë as rimbursim të pjesëshëm. Është evidente të theksojmë se ky numër nga 31 janari deri sot është dyfishuar, sot janë 85.000 personat, por ne nuk kemi të dhënën nga fondi se sa persona të tjerë, pra se sa receta të tjera janë rimbursuar nga 31 janari deri sot, kjo sepse kuptohet numri e ecën për ditë, ne duhet i vinim diku një fund. Po besoj se statistika që ne përdorëm ishte mjaftueshme për ta bërë Ministrinë e Shëndetësisë të kuptonte se kjo ndërhyrje nuk ishte një ndërhyrje efektive dhe se duhet të ketë një tjetër qasje ndaj çështjes së rimbursimit të barnave për personat që janë të smurë dhe që jetojnë, që e kalojnë smundjen në shtëpitë e tyre.